Kanisur asfaltimi i rrugëve në njësinë administrative të Butçimasit. Andi Shtupa, inxhinier gjeodet i projektit, tregon se punimet kanë nisur nga fshati Vërdov dhe më pas do të vazhdohet me asfaltimin në fshatin Rëmonj dhe në të gjitha fshatrat e tjera. Shtupa shton se kthimi i rrugëve në gjendjen e mëparshme do të kryhet brenda afatit të projektit. Kemi filluar procesin e rregullimit të rrugëve sipas projektit me rikthimin e tyre në gjendjen e mëparshme që nga fshati Fërdov edhe do vazhdoj me radh me fshatin e Rëmenjit, të Zervaskës, të Zagorsanit edhe në fshatin e Butçimasit. Me këto ritme të mira që kemi filluar punimet për asfaltimin e rrugëve, besoj se do të përfundojmë brenda afatit kohor. Ky proces i asfaltimit të rrugëve do të jetë farë përmban në projekt për të rikthyer në gjendjen e mëparshme ato pjesë të rrugës të cilat janë të dëmtuara gjatë procesit të kanalizimeve. Nga kompania, çakullimi i rrugëve kryhet më njëherë pas përfundimit të punimeve, ndërsa asfaltimi do të kërkojë më shumë kohë. Nga pamjet shihet se punimet janë intensive, ku përveç asfaltimit në fshatin Vërdov, kryhen edhe paralelisht punime në rrugë të tjera për të përgatitur që të shtrohen. Afati i përfundimit të projektit është muaji nëntor 2022 dhe pas këtij muaji banorët e njësisë administrative Butçimas do të kenë të zgjidhur problematikën që i shqetësonte prej kohësh.